Këtë herë stafi radiosin gjallja udhëtoj drejt Myzeqes, pikërisht në Karavasta. Karavastaja nuk përfaqëson vetëm lagunën e njohur në pjesën perëndimore të Shqipërisë përgjatë brigjeve të detit Adriatik. Me këtë emër njihet edhe një nga fshatrat e treves së Myzeqes, i cili për nga vjetërsia daton që nga mesjeta e vonë kishte qendrën një nga familjet e njohura fisnike të kohës, ajo Matrënga. Sot Karavastaja është një nga fshatrat e shumta të bashkisë Divjakës, e cila njihet edhe si një prej monumenteve të veçanta të kultit ortodoks. E tillë është edhe kisha e Shën Athanasit, e cila për vlerat historike, arkitektonike, kulturore dhe artistike, që nga viti 1964 është shpallur monument kulture. Por kjo kishë bazilikale është edhe një objekt i rëndësishëm shpirtëror për besimtarët ortodoks të kësaj zone, e cila u ka shërbyer atyre pa ndërprerje, qysh prej ndërtimit të saj në vitin 1797. Edhe në vitet ateizmit të ashpër që çoi në mbylljen e foltoreve kishtare, ajo vijoi të ishte vendprehja e banorëve të zonës, që mungesën e simboleve të hequra për dhunshëm prej saj, e shihnin me ngushëllim të kryqet e vareve të gjyshërve dhe stërgjyshërve të tyre. Pikërisht, këto vlera që kisha Shën Athanasit mbart, do t'i prezantojmë sot për publikun e Radio Ngjallja në përmjet objektivit të kamerës sonë. Në ndihni. Ndodhemi këtu përballë kishës Shën Athanasit të Karavastas. Unë përpara se të kalojmë, do doja që në formë bashkëbisedimit të trajtonin në pjesën historike të kishës, bazuar mbi studimet e njerëzve të fushës, duke kombinuar me atë që shprehet shumë bukur, shumë qartë, me traditën dhe kontributet e klerikëve dhe laikëve të kësaj zone, jo vetëm atyre që kanë shërbyer në këtë tempull kishtar, por edhe të ngritjes dhe mirëmbajtjes, kontributit të ngritjes dhe mirëmbajtjes kësaj kishe nga ana e komunitetit. Fillimet e krishterimit, siç e thatë dhe juve, datojnë në këtë zonë të Myzeqes, qysh në periudhën apostolike, në kohën e apostujve. Kemi dëshmi për qytetin e Apollonisë dhe për Arnisën, që ishte një qytet fqinj me Apollonin. Lagje i thonin. Dhe pastaj për zhvillimet e tjera që pati krishterimi në këtë zonë. Por, për para se të futemi dhe të flasim për kishën historikun, apo ashtu si që shprejt ju për arkitekturën, teknikën, afresket, përfaqësuesit, kemi dy përfaqësues më në zë që kanë pikturuar afresket të familjes ikonografik, ikonografëve të fundit të çetirëve, që kemi Gjergjin dhe Johanin. Por doja të theksoja diçka. Me ndarjen e re territoriale administrative të vitit 2015, kisha e Shën Athanasit, apo siç njihet Shën Athanasit të madh, një nga figurat e shquara, një nga etërit e kishës, pjesëmarrës në koncilin ekumenik të Nikes të vitit 325 i thiri Konstantini i Madh, dhe që u kundërvu dhe herezisë Ariusit, dhe të pra mban emrin e një prej etërve të kishës. Duke anashkaluar dhe këtë element, duhet të theksoj se kisha e Shën Athanasit bën pjesë nga pikpamja territoriale në fshatin Karavasta, i cili është pjesë e njësisë administrative Remas, pjesë e bashkisë së Divjakës. Po. Tradicionalisht, Karavastaja, dhe këtu më duhet dhe ndihma juaj, Moçiasi, Remasi, dy babunjat e dikush, edhe guri, babunja e re e vjetër, për një babunja, guri, Çakajasi, Karavastaja, kanë qenë fshatrat dhe fshatrat të vegjel, periferik. Pjesë e krahinës së Libofshës. Po, shumë e sakt, por lidhesh me këte sepse në Libofsh e tërhiqte edhe tregu, se bëj pazar
Pra qendra ishte e krainës, Libosh, nga Libosha, e zonës, krajina është Myzeqeja, që bën pjesë nga Shkumbini. Nga Shkumbini në Vjos, Myzeqeja ndahej në tre zona. Nën zona, Myzeqeja e Madhe, Shkumbin, Seman, dhe këtu jemi në Myzeqen e Madhe ose Myzeqen e Lushnjës, siç quhet me e Lushnjës, më saktë. Me në terminologjinë e gjeografisë, kemi Myzeqen e Fierit nga Semani. Në Vjosë dhe Myzeqen e Vlorës ose Topalltin nga Vjosa dhe në afërsitë të Nartës. Po, por pse e ngacmova pak këtë i dashurat Mihal debat ose e zgjata pak ligjëratën për të theksuar që qendra e zonës apo e organizimit të mvonshëm administrativ ka qenë Libofsha, sepse kjo kishë ka lidhje me disa nga kishat e krainës Libofshës, me Ardenicën, po. Kishën e Manastirit të Ardenicës, kishën e Shënëmërisë, kishën e Shëngjergjit të Libofshës, Shënikollës në Vanaj, dhe të Shënëmërisë, kishën e vjetër të Manastirit të Shënkozmajit në Kolkondas. Por, që ta shpjegojmë më qartë dhe ta bëjmë këtë lidhje sa më organike, mendoj që bashkarisht të shkëputemi nga frontoni i kishës, nga pjesa perëndimore e saj ku bëm dhe prezantimin, dhe të kalojmë tek apsida në anën lindore për të parë disa veçori arkitektonike dhe për të folur dhe për diçka më tepër për historikun e kishës. Po. Kalojmë atëherë. Hajde. Ja ku erëm këtu për balë kësaj frontonit të fronit balor të kishës të Shënthanasit, kemi një tabel që tregon kontributin e këshillit të kishës sa saj peru dhe kohë, ku janë bashkëtarët 1946-48 është në tua. Pas lufte. Film pas lufte, lindi si nevojshme se dhe popullësia është tua dhe duheshin anekse. Janë lontosari, jo njeri është klerik, quhet Thanas Semini. Të tjerët janë Londa Osari, por nga që janë edhe zduken në fort mirë, po janë edhi. Shqipja është Londa Osari, është aty. E pastër. Është Loni Stasa, është Lon Sema, është me mbiemër Prifti, po kam mbiemër Prifti. Gjithsesi është një mbishkrim i periudhës moderne, i mesit shekullit kaluar, po përsëri ka vlerë të madhe dokumentare. Bravo. Sepse dhe kisha e Shënthanasit në krahasim me kishat e tjera ka pak mbishkrime. Ka vetëm atë të vitit 1797 të pikturimit, në mos zgaboj, dhe nuk ka mbishkrim tjetër. Janë dy mbishkrime. Një është që është bërë inaugurimi kur ka mbaruar pikturimi. Po, 1797 në Portën Jugore, që do ta shohim. Edhe njëra që mendoa që ka rreth 1780-s ose diçka 82-83, kështu e ka. Që ka të bëjë me ndërtimin e kishës. Po, normale, me ndërtimin dhe pikturimin. Kalojmë atëherë në pjesën lindore, njeriu i Perëndisë. Mund të ecim tani edhe të shpjegojmë disa gjëra të tjera. Atë Mihal, ajo që thash pak më parë në lidhje me elementet e përbashkët të kësaj kishe me kishat e Libofshës të Ardenicës, janë edhe varezat, edhe në Shëngjergjë të Libofshës, edhe në Shënikollën ose Shënkollë të Vanajt, kemi varezat ngjashme si në kishën tuaj të Shënthanasit. Pra, jo vetëm kisha familje fshati, por që i shërbenin edhe banorve të zonës për rritin e për cilës për banesën e fundit. Po, shumë e sakë dhe shumë e vërtet. Është një tradit e heshme të kjene të kishterve ortodoks, që në shdo kishë vendosni në vareze dhe vendosës si në simbas fiseve ose simbas
familjeve patriarkale, por shoh që e ka të përbashkët me dy kishat kryesore të zonës së Libofshës. E konstatoj. Është e njëjta traditë. Vareza, varre të vjetra? Varre të vjetra, këtu për momentin në varre të vjetra janë vendosur varre të rinj gati, por ka edhe varre të vjetra, pa varre të vjetra më përpara përfaqësoheshin me nga një kryq dhe nuk bëheshin të tillë lapidari. Po, në formë obelisku, po, tani ndonjë. Njerëzit me këtu, edhe këtu shohim Fareza. Rritin tipik të iliro arboror shqiptar, varret janë me fytyrë nga lindja dhe me kokë nga perëndimi. Kokë nga perëndimi siç e ndeshim në varret në tumat e dikurshme të antikitetit ilir, në varret e periudhës mesjetës, ku më përfaqësuesja është kultura, varret e kulturës së Komanit, që i përket periudhës së mesjetës së hershme, dhe këtu orientohemi shumë drejt me vendosjen e varreve, sepse na orienton dhe kishat. Të gjitha kishat janë të vendosur në aksin lindje perëndim. Ndërkohë, është tradita e kishës ortodokse që të gjitha kishat ne kemi lindje perëndim, edhe ne përfaqësohemi përballë diellit. Përballë diellit. Gjithsesi, e përfundojmë ka të bëjë nga stili. Lëvizjen tonë tek apsida e kishës dhe kur e pash për herë të parë apsidën e kishës tuaj të Shën Thanasit, më duk vetja si kur isha në Ardenic, në Libofsh, në Vanaj, apo në Kolkondas. Dhe unë mendoj se duhet këtë qenë e njëjta dorë, ta themi në gjuhën popullore, ose në gjuhën teknike, e njëjta atelje ndërtimi, ose e njëjta shkollë ndërtimi që këto kisha që ka ndërtuar këto kisha. Megjithatë, të dalim përballë, ta shohim më mirë dhe ta nisim shpjegimin më gjerë. Admihal, apsida është me 7 faqe, poligonale quhet. 1 2 3 4 5 6 7 me gurt të skuadruar në secilën skalitur. Në secilin kënd me gur kuadratik të rregullt të punuar nga punimi, edhe me një tutë kuqe. Dhe me harqet të zbukuruara me tullë të kuqe. Dhe kemi dy ngjyrëshe, bardhë dhe të kuqe, pavarësisht se nga përbërja e gurit, i cili është gur cilësor, por dhe gur shtufi, ka marrë nuancat e ngjyrimeve të ndryshme. Po, po. Periudha kohësore vjetër. Atëherë po bëj një retrospektivë historike. Në 1743-shin ndërtohet në vend kishës së vjetër, kisha e Shënmërisë në manastirin e Ardenicës. 1734. I njëjti stil, po. Apsida dhe atje. Në 1776-ën kemi ndërtimin e kishës së Shëngjerit Libofshës, e njëjti stil tek apsida. Në 1777-ën kemi kishën e Shënkollit në Vana, i njëjti stil. Një vit më vonë, 1778-ën, kemi ndërtimin e Shën Thanasit, ku ju shërbeni. Në 1782-shin, kemi kishën e Shën Marisë së Kolkondasit, pranë të cilës u varros Shën Kozmaj dhe u ndërtua pastaj në vitet 1814-1815 nga Ali Pashë Tepelena, por me kontributin e të krishterëve të zonës së Beratit dhe të Myzeqes, e delte dy letrat që pasha i Janinës i dërgon në vitin 1813-1814 të krishterve dhe bashkësive të tyre fetare të Beratit dhe të Myzeqes, një dërgon nga Njiro Kastra dhe një dërgon nga Janina. Dalin tek letrat e korespondenca e Ali Pashait. Pra, unë mendoj se kemi të bëjmë me një stil ndërtimi, të gjitha janë bazilika me kryq të brënda shkruar, të punuar me teknikën e gurit gëlqeror ose të gurit të shtufit, që është gur zone, të lidhur me llaç, të rrethuara, për shembull kisha e Shëngjergjit e Libofshës dhe kisha e Shënkollit Vanaj, si kisha juaj e Shën
Thanasit, edhe ajo rrethohet nga të tre anët, veriore, perëndimore dhe jugore, nga konak të mbyllur, të cilët kishin të tjera funksione që do t'i shpjegojmë kur të kalojmë brenda në kish. Dhe përmasat janë paafërsisht të paafërta. Kisha juaj, sipas studiosit Theofan Popa, i cili te mbishkrimet kishave të Shqipërisë jep të vetmin, të domethënë është i vetmi studim, mini studim i Theofan Popës, që na jep dhe përmasat 20 metra gjatësi në aksin lindje ku ndodhemi ne në pranë apsidës Perëndim dhe Veri Jug, dhe është gjysma e kësaj gjatësie, është 20 me 10. Po pyetja ime do të ishte është kjo: në Ardenicë, në Libovsh, në Vanaj dhe në Kolkondas kemi të murosur spolje, element antik, relieve, mbishkrime. Këtu nuk kemi. Po. Nuk kemi patur. Në dijenin tuaj? Jo, edhe unë me ajsa kam njohë dhe çka kam thënë të parë tanë, s'ka. Me gjitha të, kjo që si në gjitha kishat e muzeqes, elemente antik të murosura, ne gjejmë dhe të kjo. Dhe mendoj që tashmë të futemi në kish dhe të zbulojmë për para spektatorit dhe ndjekësve të radio ngjalljes të tjera elemente të arkitekturës ndërtimor, por dhe të pikturës unikale dhe të rallë që bardh kisha juaj. Kalojmë atyre. Urdhojmë që. Këtu në kishën Shethanasit ndodhen 8 kolona të tilla të njëjtë madhësi, që mendohet që të kenë ardhur me mjet e lundrimi, sepse s'ka pat rrugë në atë periudhë kohë kur janë ndërtuar kjo kishë, edhe mendohet të ketë ardhur o nga Apollonia, o nga Arnisa në Babunjë, ose edhe nga Korfuzi, sepse i binin me lundra. Ndoshta. Lundrimi detar ka pas një kosto dhe më të ullët dhe i kanë përshkruar këto distanca, por unë mendoj që nga jo që thatë pak më parë, nga Apollonia, po ndoshta dhe nga Arnisa, dhe në çdo kishë të muzeqes ne kemi spolje ose materiale që janë ripërdorur të marra nga qytetet antike. Mendoj se është një zbulim e vlerë, sepse për kishën tuaj nuk ka një studim të mirë fillt në literaturën shkencore, dhe për epigrafistët që merren me studimin e mbishkrimeve, do të jetë interesante, duke nxjerrë edhe kuptimin e mbishkrimit. Ky mbishkrimi ka një domethënie dhe ka një, por ne kaq njohuri kemi për këtë. Është për epigrafistët, nuk është fusha jonë Hatmihal. Kisha Shna Thanasit qëndron e hapur për besimtarët dhe vizitorët në çdo kohë. Sot ajo përbën jo vetëm një vend pelegrinazhi kishtar, por edhe një atraksion turistik, jo vetëm për shqiptarët, por edhe për të huajt. Për këtë një merit veçantë, kanë në këtë rast edhe institucionet kulturore, të cilat edhe gjatë viteve të ateizmit komunist e ruajtën këto objekt me vlera të rrallë artistike nga rrënimi. Kujtojmë këtu ndërhyrjet restauruese të vitit 1986. Ndërkohë, restaurimi fundit u krye me fondet e Ministrisë së Kulturës në vitin 2018. Në sajt të këtij restaurimi, por edhe kujdesit të vazhdueshëm të kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë, në kujdesin e veçantë të kryebiskopit Anastas, kjo kishë tashmë përfaqëson një ekspozit muzeale të artit ikonografik shqiptar. Këtu si askund tjetër, mund të kundrosh dhe të mahnitesh me magjinë e panelit të mjeshtrave të familjes Çetiri, të konsideruar edhe si dekoruesit e kishave të shumta të muzeqesë. Gjithashtu kjo kishë është një oazë shpirtëror për të gjithë besimtarët e krishterë ortodoks, të gjithë muzeqesë.